mbledhje. Sot kam vendosur me përgatit speca sumborka me pavllak ose ajkë edhe djath të mbushura. Pra, Nevojiten speca sumborka, 500 gram djath, blem ose që e përgatit një vet, edhe 600 gram shmand që shkrum, ose ajkë ose pavllak Kosovë. 600 gram, si dhe krip. E morrim spore të horqen e përgatitim, hedhim djathin. Mandej pavllakun. Është recetë edhe traditë e jona që çdo shqiptar besoj që mundet me thonë jo si pëlqej. Ka ndoshta, ama troll janë ata që si pëlqejnë specat. Traditë e jona, pra, që sikur ne traditat nuk më pëlqejnë asnjë. Si një shqiptar që ki. E përzina djathën edhe pavllakun. Horqit nuk i hedhim as pak krip, sepse e ka kripën djathi. E kem përzi. Tash speca pra ju hedhim kripën. E morrim moja të gishtave, krip. Edhe hedhim brenda gjitha specave, sumborka. Cila vja u kemi largu pra forat edhe bishtin edhe janë të pastrure. Ja u kemi qitë pra gjitha specave klipen. Ta shë morim një plastik që është plastik që zihet edhe në enlarse, nuk prishet pra, ose një kavanoz të qilqit, edhe hedhim pak harq në fund të plastiks ose të kavanozit nga qilqi. Shto kemi hedhë pra harqin fund, tash fillojmë me mbush specat një nga një. Bohën shumë të mira, sidomos për vikend kur përgatit njëri shembull bukë të nxehta, pitolka ose pogoqe. I renditim specat. Kemi rëndit rënin e parë, tash e hedhim pak nga horqi. Hoqin që nga kam bet, ja hedhen për mi.
Specat I kemi mbush tash me pavllak. Edhe e mbyllim kapokun. I lem të qëndrojnë të mbyllura, ose në pudrum, ose në frigorifer për 2 javë, pra janë të gatshme për mihongër. Ju ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat mija, deri në recetën e rrodhës. Mirupafshim!